Ferdinand do të bëhet shumë mjoshtë. Do të ishte shumë mjoshtë dhe shumë interesante. Dhe mos Wow. harrojmë të gjithë destinacionet do luajnë në këtë formë. Po flasim që në Greqi turizmi është në të njëjtën pikë. Turqia po pret se çfarë do ndodhë nga tregu i madh rus. Spanja është në një krizë të plot, që nuk e di se çfarë do të ndodhë nesër. Mos harrojmë që numri i tyre shtretërve është ekstrem konkurues me Ballkanin Perëndimor. Po e gjitha oferta e tyre do jetë e ulur këmbë kryq në të gjithë tur operatorët e mëdhenj europian, sapo ky virus të zhduket, do thotë sapo pandemia të iki. Dhe në këtë moment edhe ne duhet jemi të përgatitur. Nuk ndoshta ne nuk mund të konkurrojmë dot me numër shtretërish, po do konkurrojmë me cilësinë e shërbimit edhe me çmimin. Kjo është pjesa që ne duhet suportojmë. Për këtë arsye, të tre shoqatat janë ulur kohë përpara dhe sa drafti i qeverisë të hidhej në treg, dhe kanë rreth 11 pika, 11 pika shumë të ndjeshme, Po. që janë dhe sot prevalojnë dhe janë shumë sakta pikat në cilat ne mendojmë që do ishen suporti më i madh për industrinë e turizmit. Megjithatë, ne e kuptojmë situatën se ku jemi. Sot është ditë e bukur me diell, por dita nuk e ditë e sa e izolimit. Duhet të marrë kjo fazë që Të flasim. Pa praktikisht duhet kaloj pjesa. mos kemi humbje jetësh njerëzore, por ama Patjetër. ne jemi shumë të qartë që është tani koha për të folur. Nesër ka përqen shumë vonë. E kuptoj. Praktikisht, jemi gjithë jemi dakord që e rëndësishme është jeta, e rëndësishme pa diskutim janë lufta që bëhet ndaj këtij virusi, megjithatë edhe pjesa ekonomike, sepse parashikohet të paktën me parashikime flasim që virusi do ketë një pikë të vetën që do bjerë, pastaj pas kësaj pike që do ndodhë. Prandaj po bëjmë pak projeksione pak më të lartë, ta këtë po tentoj të bëj mirë. Agim, të lutem, kam edhe një pyetje tjetër që jam kurioz. Flasim për turizmin global, pra. Shqipëria përballë turizmit global. Turizmi vonda, si mendon, do të jetë edhe turizmi vondas në të njëjtin stad, pra lëvizjet brenda Shqipërisë, le ta quajmë këtu ta them me gjuhë sa më popullore të jetë mundur. Apo hotelet prapë do kenë probleme, apo hotelet do kenë vështirësira edhe për lëvizjet brenda Shqipërisë. I kam këngullur gjithmonë një parimi dhe një ideje po? që produkti i brëndshëm, do thot hotelin Shqipëri, nuk e ka në ngjyrën e dollarit dhe të euros, nuk e ndryshon si ti vi paraja nga brënda, si ti vi paraja nga jashtë. Do thot ajo dhome hotelit ose ajo vakti restorantit nuk ka ndryshim se nga e gjen mundësin që të shitet dhe të dalin treg. Sa më i përgatitur tjetë aji që të konkurojnë në tregje ndërkombëtare, aq më i fortë dhe madje tregu jonë është një treg i vogël, krahasueshmërisht me çfarë na rrethon. Dhe personalisht kam qenë gjithmonë i bindur që ne duhet të përgatisemi produkt shumë të mirë. Dhe nuk ka rëndësi e blen tregu domestik, tregu jonë i brendshëm, apo e blen tregu i jashtëm. Madje kjo është treg i hapur. Është realisht treg i hapur. Dhe kjo është në varësi të ofertës dhe kërkesës. Absolutisht edhe tregu domestik, tregu i brendshëm do përshtatet në varësi të gjendjes së pagueshmërisë. Do thotë sa do jetë në gjendje shqiptare, por që e blerse, që të blej dhomën e hotelit gjatë periudhës së korrikut, të gushtit, shtatorit, tetorit, mund të themi, madje në vitet e fundit, e vetmja shpresë që na mban është që klima ka ndryshuar dhe periudha e shtator-nëntorit është bërë shumë interesante. A po e vërtet? Më ngrohtë se sa maji dhe qershori. Kështu që kjo është i pjesë një tregu të hapur. Duke qenë pjesë e tregut hapur, atëherë do të gjykohet më saktë se si do tregu jon do të ketë fuqinë blerëse.